është funksionimi i parlamentit Tedi Rams dhe lindës së ti në parlament, ky është turpi i Shqipërisë, i Europës dhe i çdo vendi të lirë. Përsëri, kanë të merë nga të drejtat kushtetuese të opozitës, përsëri, mbrojnë pasuritë e tyre të vjedhura me pushtetin e Edi Rams, përsëri mbrojnë Edi Ramën, përsëri vazhdon kolapsi i plot dhe azgjësimi i pluralizmit në parlament. Qytetarë dhe qytetare, ne vazhdojmë me vendosmëri, por ne kërkojmë solidaritetin tuaj, ne konsiderojmë solidaritetin tuaj, mbështetjen tuaj, vendimtare për triumfin e pluralizmit, për triumfin e demokracisë, për largimin e narkodiktaturës nga Shqipëria. Unë kam besim të plot se kjo betejë do fitohet dhe se Edi Rama në një akt in extremis vendosi të bëj gjithçka për të shpëtuar lëkurën e tij. Por e vërteta është se lëvizja jonë, qendresa jonë, betejë jonë pa kthim e ka bërë atë njeriu më të pashpresë. Ndaj dhe ju ftoj të vazhdojmë së bashku këtë betejë. Faleminderit. Sa ju vijoni betejën tuaj në parlament duke mos mundësuar një seancë normale, kalojnë projektligjet dhe votohen pa diskutuar, zoti Berisha. Është disa ta seancë që ndodh. Kur shkelet kushtetuta, nuk ka parlament. Që një parlament të funksionojë, duhet zbatojnë regullat kushtetuese. Ashtu mund të funksionoj kryesia e Partisë Socialiste. Ashtu mund të funksionoj mafia shpellave e bodrumeve. Po parlamenti funksionon mbi bazën e pluralitetit. Parlamenti funksionon mbi bazën e respektit të drejtave themelore kushtetuese, vajzë. Ka të drejta kushtetuta, ka sankcionuar të drejta për deputetet. Ato drejtat të deputetëve nuk i ka sankcionuar për personin, i ka sankcionuar për popullin opozitar aty, që përfaqësohen nga opozita. Ndaj dhe, kjo tregon se parlamenti funksionon një lloj si diktaturë, si në Korenë e Veriut dhe jashtë çdo lloj standardi. Rivendosja e drejtave kushtetuese të deputetëve, lejimi i krimit komisioneve hetimore parlamentar, por nuk pranoi Edi Rama dhe Linda Rama, hetimin e reas, sjelljen e vajzës që duket engjull, por që si shushunj, pi ngjakun shqiptarve me tendrat që fiton, me pushtetin e thjeshtrit. Si të duket ty kjo, më thuaj pak, a mund të ndodhë kjo apo jo? A mund të ndodhë që fëmia i kryeministrit të kaloj nga tendrin tender, kur kushtetuta e ndalon, kur kushtetuta i heq mandatin kryeministrit, në qoftë se familja e tij përfiton nga fonde apo burimet qendrore dhe lokale të qeverisjes. Këtu pra po bëjmë një betejë për çdo qytetar, përveç lakejve dhe lpirësve të Edi Ramës dhe të qeverisë. Po ju nuk dëgjoheni, zoti Berisha, jo, seancat nuk po dëgjohen, nuk diskutohen. Në qoftë se quhen seanca normale, atë mbajini këtë standard. Një minutë. Në qoftë se këto që i quhen seanca normale, ne do luftojmë në parlament gjerë në rikëthimin e drejtave tonë. Nuk ka bojkot parlamentin. Këtu, gjerësat kryon komisionet parlamentare, gjerësat Edi Ramat paracitet, gjerësat gjitha ta që kanë shkel kushtetutën, kanë bush depat, dalje ka kushtetut para ligjeve, ka kushtetut para ligjeve, mësoje këte. Je vajzëre, duhet ta mësosh, kushtetuta është ligji suprem i një vendi. Gjersa të respektohet kushtetuta, nuk ka më asgjë tjetër për parësi. Kur të respektohet kushtetuta, shqiptarët do shohin me radhë ata që e kanë vjedhë, ata që kanë shkelmu kushtetutën, ata që kanë përdorë pushtetin
si familjarët e Dirams, si familjarët e Monela Felajt, si familjarët e Thuja, si Tavlan Bala, si kjo Zilje Fali, e tjere e tjere. Pra, kjo, këto duhem ne. Ne duhem të bëjmë transparencë në emër të atyre që na kanë sjellë në parlament.